sakt, po te i përmendjes, për ta vijuar pyetjen, te i përmendjes pra, mos ta kthejmë në humor çështjen e humor, kjo gjë më serioze që ka fakte, të duket se ka fakte për ta. Po të ketë fakte duhet kishim kërkuar të Hymburg. Ne po themi gjej faktet. Bllokoi telefonat aty, a thot me Viasat, bllokoja pra. Sekuestroja telefonin, ja, po të lutem, ja, të lutem. Sekuestroja telefonin, sekuestra telefonin, të gjejmë, ja kanë sekuestruar tan Hoxhës, më. Tan Hoxhës guzon me fol telefon se i marrën telefonin. Sa del nga emisioni. Po pse më çash drejtësia për të marrë telefonat gazetarëve? Kjo drejtësi i marr telefonat gazetarëve. Dhe po kjo drejtësi krejtësisht e pabarabart, i trajtoj njerëzit në mënyrë të pabarabart para ligjit, e fal kriminalistin, pse e fal? Merë telefonat, pra, sekuestroja. Se nuk ka çështje në Shqipëri për këtë gjë. Po mirë, çështje krijo, po pra, eksakt, s'ka çështje. Po nuk mund të jepë përgjigje për çdo gjë, për çdo akuzë, gjë që s'ka çështje, sepse duhet kishte një çështje. Mendoj që është konjunkturale e gjithë gjëja, pra. Me që është përmendur atje, hajde tani ta verifikojmë në rast. Po çdo thon konjunkturale. Po një konjunkturë që është marrë atje në përfundim. Konjunktura është hajde të fusim burg këtë dramë. Ai është duke u gjykuar. Dhe tani hajde bëjmë sikur është çfarë konjunkturë është frymë ta frymë. Edhe zoti Spahiu juridikisht mbase nuk në Amerikë thot Spahiu, bën analizën amerikane, pra nuk e fut në burg Amerika, po më këtë e dimë. Po se fusin burgat ata tani, çfarë mohabet kokë. E di. Unë nuk shiko, edhe një herë, nuk ka zgjidhje nga Amerika. Në çfarë kuptojmë këtë? S'kemi çfarë kuptojmë, nuk kam çfarë të them më shumë. Nuk vjen asgjë andaj. Nuk vjen më. Pik. Atje do vinë deklaratë aty, vetë shnet siç ka gjithmonë. Do dal do ngrihet nga varri edhe juri i kim në ditë, do thotë që iku kjo punë mbaroi, këtë dimë na kesh film që kemi pa. Unë po them, publiku shqiptar dhe institucionet shqiptare që duhet të jenë jo politikë dhe të pavarura, ku janë kaq? Tjera pjesa tjetra s'duhet hiç.